Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu mbrojti luftën e Izraelit në Gazë një fjalim para Kongresit Amerikan, sa ka që i dënoi protestuesit jashtë Kongresit, që ishin kundra luftës në Gaza dhe krizës humanitare që ajo ka shkaktuar. Associated Press shkroi në një artikull se fjalimi u bojkotua nga shumë ligjvënës të lartë demokrat dhe u shoqërua me protesta para Kapitolit, ku morën pjesë mijëra qytetarë. Gjatë fjalimit të tij, Netanyahu tha se lufta do të vazhdojë deri në fitore, duke kërkuar mbështetje më të fortë nga Shtetet e Bashkuara për luftën e vendit të tij kundër Hamasit. Fjalimi i tij u shoqërua me Eduard Rogiti në Kongres, por edhe me heshtje nga demokratët që ishin prezent. Ndërkohë, më shumë se 50 demokratë bojkotuan fjalimin e tij. Në Kongres mungoi edhe Kamala Harris, e cila tha se ishte një udhëtim fushatë të planifikuar më parë, që ja pamundësoi asaj pjesëmarrjen. Netanyahu pritet të takohet me Biden dhe Harris, si dhe me kandidatin tjetër Trump. Kjo ishte vizita e parë e Netanyahut jashtë vendit të tij që nga fillimi i luftës.